Faza e tretë e kategorisë superiore nisi me fitoren e Teutës ndaj Skënderbeut me rezultatin 2-0 që shkurtoi në 4 pikë diferencën me vllaznin kryesuese. Kjo e fundi do të luajë sot në orën 14 me Apollonin, ku objektivi është marrja e 3 pikëve për të bërë kthesën në këtë fazë të sezonit, duke qenë se Shkodranët vinë pas 2 barazimeve dhe një humbje në 3 ndeshjet e fundit. Por vëmendjen më të madhe në këtë javë të superiores e merr sfida e Selman Stërmasit mes Tiranës dhe Kuksit. Dy skuadrat më të mira të sezonit të kaluar në kategorinë superiore këtë vit nuk po shfaqin të njëjtën formë dhe nuk po i realizojnë siç duhet pritshmëritë. Megjithatë, në ndeshjet e fundit Tirana pas ardhjes së Orges Shejt në Pankin ka bërë mirë duke regjistruar 2 fitore radhazi, ndërsa Kuksi me Mirel Josën vjen pas humbjes së pësuar nga Kastrioti, kështu që fitoria është një detyrim për të dyja skuadrat për të mos humbur akoma më shumë terren dhe të mbajnë gjallë shpresat për të hyrë në zonën evropiane. Po sot do të luhet edhe sfida mes Kastrioti dhe Partizanit në stadiumin e Kamzës. Skuadra e Lirdajës vjen pas një fitore të vështirë të marrë në ballsh ndaj Bylisit. Dhe me Krutano do të kërkoj të marrë me çdo kusht 3 pikët për të qenë sa më parë vllaznis në garën për titull në këtë sezon të kategorisë superiore. Megjithatë, për të kuqë edhe kjo sfidë me Krutanët parashikohet të jetë e vështirë, pasi Kastrioti e ka treguar dhe herë të tjera se është në gjendje që t'u hap probleme të mëdhave të futbollit shqiptar. Fitoria e fundit ndaj Kuksit e tregoi këtë. Sfida tjetër e superiores është ajo mes Bylisit dhe Laçit që do të luhet në Adush Muça. Ballçiotët janë në vendin e fundit të klasifikimit dhe sot do të tentojnë të marrin pikë për t'u larguar pozicionit ku ndodhen. Por Laçi synon të konfirmohet si një prej skuadrave më të mira të këtij sezoni, teksa kërkon të jetë në zonën evropiane. Të gjitha ndeshjet do të luhen sot në orën 14 dhe do të transmetohen në platformën digital.